Fajmderit, Zotri Loga, unë bajtën dy kuvende, dy kongreset alancës për Shqiptarët, u uzjodhen dy kryetarët partije, por vetëm një parti, vetëm alancëa për Shqiptarët. Kujtë do t'i takoj alancëa për Shqiptarët? Në fakt, atë që ripërsërisim gjithmonë, alancëa Shqiptarët vë takon gjithë antarëve të saj, është pasuri komptare Shqiptarët Majdunis, por edhe gjithë qytetarëve të kivendi, që ashtu si që është pasuri komptare gjithë do sub Uh, pa varësisht se thua se ka dy kuvend dy kongrese, për momentin që flasim, unë jam sekretari përgjishëm këtë dy anët, sepse edhe ndryshimet e ta shtë kongres në, që ka bërë në thiren e, e ditës dy ditë për para kongresit tonë, ka qënë për, po ka qënë e, që vetëm kanë abrogumë në disa dërshime statutarit kongresit tret, dhe ka pas një kuvent qëndror dhe një Kongres. Ka pas një kuvend qëndror i cili është thirrur sipas statutit, nga kryetari i kuvendit qëndror, i cili këtë rast është në rast është zoti Sela, 8 ditë përpara dhe ftesat janë dërguar nga sekretari organizativ posti që kërkon statuti i Aleancës për shqiptarët. Dhe nga ana tjetër ka pasur një ftesë për tubim edhe ju mund ta vërtetoni shumë mirë, qoftë për edhe përmes meje, edhe njerëzve që kanë qenë atje, për të bimë në Kumanov, ku thua sekretarit do këtë takim me antarë të kuvendit qëndror. Kuvend